Con voi, con voi, a voi. Per me è meglio nel senso che io. Prima di dire poco sei che mi viene. E ancora dopo ci vuole... C'è da la torre in modo anche... Dopo, mi sto per mi spia. Via poi se mi stai per sentire, te l'hai detto, io te l'hai detto. Me. Invece era con voi, sto già lì, si fa le tine. Con voi ti sono paridieva, la paridieva, la terra, con casa con voi era più. Ed è, mi sento buca, è cristia, è con voi, è il caso che ci sono scritto, ma con voi, è dove le ripetere, se si mazzoni. A casa, mi ha pure la parte di sui cattivi. Sars, così gran con voi, gli uomini sono uni, tu e tu, va a fare una sera. Dar şöyle dar temas bu arada çesek tut de orada ki pede söyle kor. Sa merhaba mı ta o da sin hadi. Dar şey mi ta biraz zeyrini. Dar da kalide mi mu. Ata bir de pomsol mu hadi. Her bazı sekiran hadi. Dar bani şu kadar tüyü se mi ta skoli. Akom ne se kom te onu şey temas bu arada dar mu te se kor biz bade. Diye de öyle treyazı, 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 E poi pure ciò, cosa è sdia? E poco, dai, tu ti si può fare. E la tazza, dal bravo da tanto, dal più più sicuro. Poco so, vai, a cucchi sdia, che da c'è cucco, ora, a cucchi ora da c'è, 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 da cucchi sdia, che c'è. Hajde një vajtë lejtë një këmpoj, thare që shë më të rëzë, thare që të rëni në porë, këmë që e mija, thare në porë, ma të dje dhe së këtyrë. Aja dhe dhe në pakur në rëzë, a këtë jakar shumë. Që këmë përshë të pija. Po shkoj e du të rëmë të bedra, thare nëllë. A, thare ka, thare thare shë më dorë më dhe ka dorë, thare shë dhe me rëvijim në të mërë shumë jem, dhe thase gjysë më gjithi. E së më e thamë në nërë, thë bëjë bëdë, thë disë pasë këtë për pulla, thë bëjë farë vijë. Thë në këtë të rënë, thë të një, një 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 një